Në Tryezën e Rrumbulla këtë iniciuar nga KSZ, sot u fol për mundësinë e futjes e teknologjive të reja në proceset zgjedhore. Hapi i parë i realizimit të projektit të këtill ishte informimi rreth teknologjive të reja. Ekspertë të kësaj fushe prezentuan programe të cilat përdoren në vende të tjera të botës. Në pajtim me nenë 190 të ligjit për votim, i cili na detyron që të bëjmë analiza për mundësinë e zbatimit të teknologjive të reja në proceset zgjedhore në Republikën e Maqedonisë, vendosëm të bëjmë këtë hap me qëllim që të dërgojmë para procesin. E kemi të qartë se kjo nuk mund të bëhet shpejt dhe nuk mund të përdoren këto teknologji të reja për zgjedhjet e cilat vijojnë, por jemi të vetëdijshëm se duhet të bëjmë një gjë të tillë. Xhabir Derralla tha se kjo është vetëm ëndër, sipas tij së pari duhet të shihet realiteti e pastaj edhe të planifikohet diçka, duke shtuar se sistemet e këtilla janë shumë të komplikuara për Maqedoninë. Derralla gjithashtu tha se Maqedonia nuk ka mbështetje teknologjike për aplikim të këtyre metodave për votim teknologjik, dhe se në vendin ton mundet shumë lehtë për mes krimit kibernetik të manipulojnë rezultatet. Të gjithë ne jemi shumë të lidhur për të reja teknologjike në këto domene, por nëse e shohim Maqedoninë dhe nëse doni të aplikoni për certifikat të linjes, për shembull, shihni se si duket webfaqja, do të shihni se ajo ka probleme të shumta dhe se nuk është as pak e sigurt. Dhe ky është një indikator se Maqedonia ende nuk ka arritur deri tek nivelet themelore të sigurisë dhe cilësisë të zgjidhjeve të reja teknologjike. Qëllimi i kësaj tryeze ishte të iniciojë diskutim ndërmjet paleve relevante në zgjedhje për mundësinë dhe nevojën për të prezentuar dhe përdorur teknologjitë e reja informatike dhe komunikative në proceset zgjedhore.